Hey guys, it's Inri and I'm gonna be playing what's it called again? Ping pong. Oh no, that's ping pong. Golf, golf, golf. So this area, no one's going on right now. Oh yeah, no battery. I'm going to be going. Okay. Work. I need to work. Wait, guys. My chicken. No, I'm going to go here and carefully press this. Let's see. What? Okay, I'm just gonna play off something else. Okay. I think I'm gonna be fine. Oh, look! This, guys. This is more perfect. Box. Oh, great. Double kids. Movie! Okay, this looks good, guys. I don't know what this is. Do you know what this is? Comment down in the below. What's up? That's the... Okay. I want cash. Cancel. Okay. This looks weird. Okay, I never saw this game. Be taking it off. Definitely put it on there. Oh, games. Ah! It turned off. You guys, it turned off. It just turned off. I'm just a boring child. Boop. Done. That pooped. No pants. I pooped in my pants. What the heck? What the fuck, guys? What the heck?
things. Guess stupid. Stupid. Yes, that's. Yes. Come here, lady, my friend is wrong. Okay. Lady, move your butt to the. Sigurisht duke falendëruar teatrin, por publikun që ishte sot në sallë, duhet të ftoj, sepse shfaqja e jonë ka një ndërtim shumë interesant, që është, dhe publiku është aktiv, si asnjëherë, ose si rrallëherë, shfaqja, po kujdes, është hera e parë që publiku duhet të bëhet pjesë e mashtrimit, që do të mos sot atë shfaqja. What in the world? Shoot! Move the. What the heck? Get the police to see people. Në skrejë një akë, bacja dhe miu, pëse si ndrojë. Po, buri është përvezë, buri është përvezë, përvezë, buri duke së kur është përvezë, për e si marrë nga histori, as një është bërë dhe shëtë kusë. Një të që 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 të
Já tá satisfeito. Ela era oh my gosh! Gosh. What the heck? Leave me my alone. Leave me alone, Miss Poops. What the hell? What the hell, Miss Poops? Miss Poops. What the heck? Is he showing books? Bye bye, suckers! Zone Lear, understood nga. Ama is coffee. Bravo. The 20 months. Suckers! See you, suckers! Okay, we're going now. We're moving our car. Guys, do you know what's the hardest game? Swords. Like, that's like a half army, and or you like the hardest one? Like, you have to guess which one you stand on. Oh shoot! Damn it! I need a stupid boat. Get the hell there. I want a boat! Get away from me, you barnacles! Al Telecom, me you to part. Who keeps killing me? Bom, Marniers. I butop, bisedoj me pacientët me reumatizëm. Kur njeriu ka artroz, dhimbja është e menjëhershme. Unë kam vendosur. Turn put me in the ground. Get me off of this stupid cart. I butop, është vërtetuar se lehtëson dhimbjen, parandalon dëzmatimin. Oh my god. Kesh mundësi të lëvizësh pavimje. Oh my god. I butop krem, produkt gjerman i cilëtetit të lartë. Në lidhje me veprimet e vetë dansorëve të mundshëm, lexoni fletullzimin dhe konsultoni me mjekun ose farmacistin tuaj. Ju kemi pyetur në rrjetet sociale. Liria për ju është. Anka, mos e lëvizni pasionin që ke. Të bësh çdo gjë që dëshiron. Të shikosh video pa. Get new free boat. Liria është hapësirë. Liria së pari është jam një shokutim. Është edhe të jesh pa komplekse. Është dituria që ke. Për Al Telecom, Liria është që të mund lidhur me botën dhe me mishtë të tu. Paketa super një mi, përfitoj 20 GB internet, si dhe... I'm Ryan with this girl. Al Telecom, me ju të parët. Oh my god. Zonja dhe zotrimi mërëma dhe një
që erdhët si çdo prente do të kemi një edicion flash lajmësh. Më njëherë do të flasim për 16 nxënës të shkollës Shubenzës në Buqis, të cilët janë në helmet. Oh my god. Slow mode. Për shumë. Në fakt, ka dalje ishte ere, por ajo vun pun pa u testuar më parë nga specialistët. 10 prej këtyre nxënësve janë më rëndë se të tjerë. This is how it cards rise. Seriously, guys, I don't get it. Lirimi i gazrave ka hirmuar 60 në zonës, 34 prej të cilëve po marrin mjekim. Why buy me a new card? 27 në spitalin e Butqis. Here, get your own stupid card. Janë transportuar me helikopter në Tiranë, për një të specializuar në shërbimin e toksikologjisë, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. 10 prej nxënësve paraqiten në gjendje më të rënduar. Drejtuesit e spitaleve ku gjendet në shtuar nxënësit të stabilizuar dhe ka rrezik për jetën. Po i marrin mos shërbim, por që jenë monitoruar edhe për pak orë, por realisht janë mirë. Ekspertët të cilët kanë ndërritur me njëherë në vendin ngjarje, thonë se gjithçka ka ardhur si pasojë e montimit gabim të sistemit të mjokos me pelet, gjatë rekonstruksionit të shkollës, i ndihur nga moti i ftohtë, përgjithësi i kaldajës, era ndizur rekomandesin atë prentes, pa e testuar më parë, hyrjen e gazit dioksidit të karbonit i prodhuar është kryer mbrapsh, duke i lëmuar nxënësit e klasave të katit të parë. Lidhur me këtë ngjarje, Ministria e Arsimit ka kërkuar verifikimin e situatës, ndërsa ka njoftuar në shkollën Rifat Manjani, nuk do të nisë deri në restaurimin e kaldajave. Oh shoot. Punch me. Ndikur dhe 16 plagosur është bilanci në aksidente nga rrugore të ndodhura në Bramshe e Troboj. Në orët e mbrëmjes, një fori stradulli nga rruga në fshatin Bërsniki sipër në Bramsh, ka dhënë të plagosur 8 persona, 5 prej të cilëve fëmijë. Shoferi rreth 30 vjeç që ndodhet në gjendje kritike për jetën, më herët gjatë paradites në Troboj një furgon punëtor u shpërblas me një kamion mallresh. Aksidenti ndodhi në fshatin Dushaj ku furgoni i punëtorëve të heci të thjerzës, po i dërgonte ata në punë. Një person u mbi jetën në vend, ndërsa 8 të tjerë u plagosën. Prokuroria e Krimeve të Rënda kërkoi sot dënimin me burgim të përjetshëm për Denis Shtrazën, i akuzuar për vrasjen e Gazmen Çollakut. Organi i akuzës është i bindur se fjetin e vjeçari nga Durrës, si është rrëmbyesi dhe vrasësi i Çollakut, janarin e vitit 2016. Gjyqata e Krimeve të Rënda lajmëron të burgun të rinë nga Kuçova Miket Shallari, akuzuar se vetëm vrasjes së komisarit Tancukut, ai ndryshoi dëshminë e tij duke e mbuluar veprën për të cilën akuzohet, por gjyqata tha se ka prova të mjaftueshme për ta mbajtur në qeli. Këshilli i lartë i drejtësisë ka pezulluar nga detyra gjyqtare në gjykatën e apelit të Tiranës Shkëlqim Iri, 46 vjeçari akuzohet për korrupsion. Shohet se i ka marrë 20.000 euro gentian dodës për t'i ndryshuar akuzën nga vrasje në plagosit të rëndë, çka çon në lirimin e të dënuarit. Gjyqtari do të qëndrojë i pezulluar deri në momentin që do të përfundojë jetimi dhe në pas gjykimi për të në shtëpinë e Shkëlqim Iri. Policia gjeti 34 milion lekë të reja. Sulmohet më marrë shqipia e prindërve të Elton Qicës në TPDN, a ju ekzekutua në i lokal në Tiranë në majë në vitit 2015 pas për plasjeve me një tjetër grup rivaj. Prokuroria e krimeve të rënda e lëvituar sot gjykatës dënimin me 57 vite burg për 5 të akuzuarit e dosjes Lazarati. Ata u arrestuan në vitin 2014 gjatë ndërhyrjes së policisë në këtë fshat akuzuar për kundërshtim me armë të forcave të rendit dhe kultivimin e trafikut të lëndëve narkotike. Pretenca e sotme nuk ka lidhje me vrasjen e oficerit të policisë Ibrahim Basha një vit më pas në Lazarat. Pas një seancë maraton që zgjatën rreth 6 minutë parlamentin e Rabit. Po i all the way back there. I'm going to kill all the people in Fishville down back there. Oh my god, people. Look at me, I'm a scrub. Tom, the scraps. SpongeBob is all the way down there, sitting like that, pretending he's strong. He's strong, he's strong. No, stop. Okay. So fast.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti një takim zëvendës ministrin e jashtëm austriak. Oh my. Basha voli për një qeveri të paralizuar në zbulimi i lidhjeve të saj me traficin e kontar të drogës, sipas kreut të demokratëve nga kultivimi i kanabisit në Shqipëri. Ke vaje famë edhe atë me kënu vëtë dhe e më upi i arti. Pasimi i parave në fushat caktuara të ekonomisë i ndërtimi dhe projektet e partneritetit publik-privat. Banka Botërore vlerëson se Shqipëria ka përmbushur angazhimet ekonomike për hapjen e negociatave vitin e ardhshëm. Në raportin e saj të fundit theksohet se ky hap do të korrigjojë pozitivisht edhe rritjen ekonomike. All of that easy garbage. Sipas një harte të përpiluar nga Ministria e Turizmit janë 9000 vende të rrumbullimit të mjeteve. Ministri Blendi Klosi thotë se papastërtitë kanë prekur çdo hapësirë përfshir zonat historike dhe ato turistike. Tirana premtoi sot 73 vjetorin e çlirimit nga pushtuesit. Në një ceremoni pranë monumentit të ushtarit panjohur kryebashkiaku Bedia i tha se brezi i ri duhet të frymëzohet nga historia. Ka ndryshuar rritur moshën 87 vjeçare Toto Riina, një prej figurave më të bujshme të mafjes italiane. Ai ishte dënuar me 26 burgime të përjetshme për të paktën 150 vrasje. Të shtunën do të luajë derbi Roma-Lazio. Tomas Trakosha do të jetë në fushë, thotë se një fitore në një sfidë të tillë t'i jep shtysë për të ardhmen. Ermal Hadribiaj dhe Florian Doskia e mbyllën me medalje bronzi në kampionatin botëror të arteve marciale mikse që po zhvillohet në Bahrein. Sportistët shqiptarë mbërritën deri në përballje gjysmëfinale, por nuk arritën të shkonin më tej. Tu përfunduam. Faleminderit për vëmendjen. Natyrisht. Motin e plan, mundësohet nga EDV, zhjit një cilësin. I won, guys, so, bye guys, come down to below if you want to play this game. Bye!